Jemi rikthyer sërish në studio, do të diskutojmë tani në lidhje me projektligjin që synon rritjen e prodhimit verës në vendin tonë për efekte eksportesh, por njëkohësisht është më rëndësishmja promovimi i varieteteve autoktone shqiptare. Njëkohësisht, sipas një studimi të Ministrisë së Bujqësisë, rreth 78% e varieteteve aktualisht janë autoktone. Ne mëngjesisht do të diskutojmë me zotin Gazmend Shej, enolog, shoqata e prodhuesve të verës familjare, njëkohësisht edhe antar i Këshillit Agrobiznesit Shqiptar. Zoti Shej, mirë se erdhët. Ishte i domosdoshëm një ligj i tillë që synon pikërisht rritjen e prodhimit vendas, plotësimin e kërkesës, eksporteve, por që është më rëndësishme promovimin e asaj pasurie që ne kemi. Është vërtet, para një viti, ligji për vërsarin dhe verën kaloi në parlament, por akoma duhen edhe disa rregullore të tjera që t'i bashkëngjiten, sepse lidhen me treguesit e origjinës dhe konkurshmërinë e verave në tregun tonë, po pse jo dhe në Bashkimin Evropian. Këto rregullore do të bëjnë të mundur që ne të kena shanse më të mëdha për të konkuruar, sepse aktualisht prodhuesit tanë kanë cilësi të lartë, por janë disa barriera që lidhen kryesisht të barrierë të tregut dhe të sasive të prodhimit. Ku është problemi? Pra, sasia e vogël e prodhimit na bën që mos jemi shumë konkurrues? Një faktor është kjo, lidhet me sasinë e prodhimit të ulët që kanë kantinat, por po të bëhen kantinat bashkë, sigurisht që mund të jetë një mundësi më e mirë për t'ju bashkëngjit tregut evropian. Mund ndiqet një model italian, për shembull, ku njihet e gjithë zona, pavarësisht se ka shumë kantina, varieteti është i njëjtë ose shumë i ngjashëm. Mund të zbatohet një model i tillë edhe këtu te ne dhe ka njëkohësisht dëshirë për ta bërë? Aktualisht Shqipëria ka disa rajone tipike sa i përket të vërsarisë dhe të prodhimit të verës, siç janë rajoni i Sheshit, që është në Shqipërinë e Mesme, rajoni i Durrësit, rajoni i Kallmetit, që është kryesisht në Lezhë dhe në Shkodër, rajoni i Debinës së Bardhë dhe Debinës Kuj, që është rajoni i Përmetit, rajoni i Vlorës dhe i Beratit, që ka varietetin Vlosh dhe Pulës. Mendoj që ne duhet përqendrohemi tek rajonet për të prodhuar ato vera tipike dhe kështu sipas varieteteve duke përmbushur gjithë ato detyrime dhe standarde siç janë kartelat e prodhimit të verës, sepse siç e dim një verë nuk është vetëm tradit, por janë orët me diell që ka pozicionin gjeografik, gjithashtu dhe sasia për hektar e prodhimit të rushit. Pra, këto duhet të shoqërohen me shishen, pra apo qoftë mund të jetë në formë një certifikate? Mendoj që patjetër nëpërmjet një certifikate, po duhet një trup certifikuese që nga Ministria e Bujqësisë aktualisht nuk kemi, sepse jemi në hapat e para të zbatshmërisë të ligjit dhe të përafrimit të rregullore me Bashkimin Evropian. Pra, mund bëhet kjo, zoti Shej, ju përmendët zonat, për shembull Shkodra, Lezhë të nxjerrin Kallmetin, të gjitha, Berati, Vlora, Vloshin. Ne kemi parë që ndoshta nuk është bërë qartë sa i përket ndarja e zonave gjeografike, sepse nuk mundet të përshtohen dhe nën zonat apo mikrozonat brenda një rajoni. Dhe në të tilla raste mendoj që duhet të jepet shans gjithë prodhuesët të marrin vlerësimin e treguesve gjeografik të mbrojtur, por ato që nuk e marrin këtë mund të marrin vetëm tregues gjeografik. Që do të thotë që një prodhues me origjinë të mbrojtur duhet ta prodhojë 100% rushin në atë zonë dhe merr certifikatën apo vulin e cilësisë për këtë produkt, ndërsa një që prodhon me tregues gjeografik, ai mund të blejë rreth 75%, domethënë mund të blejë 25% nga zona jashtë dhe 75% nga aty ku ndodhet kantina. Po mund të shmanget njëkohësisht edhe abuzimi në tilla raste, sepse mund të ketë shumë korrekt, serioz në një zonë, por mund të ketë edhe nga ata që mund të abuzojnë. Apo është ky certifikim nga Ministria që vërteton gjithçka? Mendoj që nuk është shumë e vështirë, sepse ka shumë modele, siç është Italia, Franca, Kalifornia, pas që në të studimin disa ekspertë ishin fokusuar tek një studiues nga Kalifornia. Ka disa modele. Mendoj që duhet harmonizuar gjithë aktorët e prodhimit, duhet të bashkëpunojnë në laboratorët certifikuara që të kryen analiza, pastaj është e domosdoshme që të ketë një panel kombëtar për shijimin e verave
Gjithashtu duhet procesi të jetë transparent për konsumatorin, por njëkohësisht duhet të jetë transparent për prodhuesin, sepse janë element të rëndësishëm për rritjen dhe zbatimin e standardeve. Zoti Çej, varietetet që ne kemi, këto autoktonet, janë të mira, janë cilësore, pra mund të konkurrojmë ne nëse do kemi ligjin, nëse do kemi ndarjen e zonave, mund të konkurrojmë ne me verat europiane apo edhe globale? Tani, ka një ndarje saj përket cilësisë, ose sipas standardeve, Shqipëria, me sa kemi informacion, prodhon rreth 50% verë tavoline. Kjo do të thotë që vetëm 50% e saj sasie mundet të prodhojmë vera cilësore. Por në qoftë se ne nisemi që të konkurrojmë një treg të caktuar, patjetër duhet të merrem me zhvillimin e bimës, ardhisë, sa i përket sasisë së prodhimit për hektar. Qoftë se ne duhet të prodhojmë një cilësi vere shumë të lartë, duhet patjetër të prodhojmë 50 deri në 60 hektolitër për hektar. Pastaj edhe kjo është e rëndësishme. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse nuk arrit që të grumbullohet sasia e sheqerit dhe që të prodhojmë vera me alkool të domosdoshëm dhe të lartë. Të tjera detaje që mund të jenë vendimtare? Është edhe një faktor tjetër, sepse fermerët tanë prirën drejt sasisë së prodhimit. Në qoftë se një vresh do të prodhoj më shumë se 60 hektolitër për hektar, pastaj kalon në një nivel më të ulët sa për këtë cilësisë. Dhe ajo është vera tavolinës, ose siç e quajmë ne, domethënë në gjuhën e përditshme, verat me back-in box. Por jemi të qartë që aktualisht Shqipëria ka kapacitete për të prodhuar, domethënë, vera cilësore. Vera cilësore dhe kjo është vërtetur edhe në panajirë ndërkombëtare që prodhuesit tanë kanë marrë pjesë dhe kanë dalë mirë. Është parë që pëlqen nga të gjithë konsumatorët. Aktualisht shqiptarët pinë verë të mirë, verë cilësore? Kjo lidhet edhe me disa, si me thonë, me zinxhirin e restoranteve në Shqipëri, që do të thënë që nuk është në atë nivelin që duhet, sepse restorantët prirën drejt verave të importit, siç e thash më përpara që importi në Shqipëri është shumë i lartë, rreth 75%, dhe ato e kanë më të thjeshtë që të shesin një produkt me markë italiane dhe franceze dhe e kanë pak vështirë, por ndoshta edhe vetë shqiptarët kanë përshtypjen duhet të priren më tepër tek verat tona. Konsumatori shqiptar është rritur, domethënë, ndërgjegje dhe i konsumon ka dëshirë. Por në një restorant ai prirë drejt asaj verës shtëpisë, që ajo nuk ka një origjinë. Ajo s'dihet nga thuhet e shtëpisë, por nuk dihet origjina. Dhe ky është një problem i madh aktualisht. Mendoj që Ministria e Bujqësisë duhet ta shikojë, por edhe shoqatat duhet të ndikojnë drejt për drejt tek restorantet, të bashkëpunojnë me restorantet që vera jonë të zëjë atë vendin që duhet, sepse jemi koshient të gjithë vizitorët që vizitojnë Shqipërinë, e ndeshim këtë thonë që ishim në jug, por nuk pam një verë shqiptare. Dhe vinë ta shijojnë verën në kantinë. Janë gjithë italiane dhe gjithë franceze. Kjo është një nonsens, por them lidhet diçka me ekonominë, sepse ai thotë një pronar restoranti pa parajgjikuar, ai thotë më mirë marr një verë 3 euro në Itali dhe shes 50 euro, 60 euro, se sa do të marr një verë shqiptare 5 euro, do ta shes 10 euro. Është çështje ekonomike, them. Sigurisht, është biznes, por kam përshtypjen duhet të jenë edhe politikat, sikurse është edhe ligji aktual që duhet mbështes më shumë të prodhimin vendas. Ligji jep një shans që të gjithë prodhuesit të jenë të barabartë dhe të jenë konkurrues sipas rajoneve. Është shumë e rëndësishme që të jenë të qarta dhe të jenë të ndara, domethënë në rajonet më përpara, dhe pastaj të japi mundësi prodhuesve që të mbrojnë treguesit e origjinës. Zoti Çej, për të qenë në tregun shqiptar, sa hektar vresh duhet të kesh? Shqipëria aktualisht ka rreth 12.000 hektar, nga këto 10.000 janë për prodhim vere dhe 2.000 janë për rrush tavoline. Le të themi, ne mund të prodhojmë rreth 70-80% të nevojave të konsumatorit shqiptar, por raporti me tregun është i ulët. Ne jemi vetëm 20-25% të tregut. Thash sepse pjesën tjetër favorizohet importi. Favorizohet importi. Dhe realisht edhe ajo vera e shtëpisë që bëhet është e mirë? Sigurisht, nëse vjen nga vreshti, si më thënë është e mirë, por duhet patjetër të kalojë në disa skemen teknologjike, duhet kryen gjitha analizat përpara se ajo të dalë në treg dhe të hidhet për konsum. Është e vështirë qoftë edhe për një profesionist të nxjerrë një verë të mirë?
Sepse kam shtypin ka faktor shumë. Ka shumë faktor. Rreshje, dielli. Ne thamë që janë shumë faktor, por një profesionist, do më thënë, i jep zgjidhje çdo produkti, përpara se ai ta vendosi produktin në fermentim në përpunim, ai domethënë e kontrollon dhe e seleksionon atë. Po, zoti Shehi, është hapi i parë pikërisht ndarja e zonave, zonimi quhet edhe në projekt ligj. Është hapi i parë që ne të promovojmë këto pasuri autoktone që kemi dhe pse jo tregu të funksionojë sa më mirë. Kjo është një hap paksa i vonuar, sepse duhet ishte bërë, sepse domethënë Shqipëria thash këto vitet e fundit ka investuar dhe në teknologji dhe në sasinë e prodhimit të verës dhe është një mangësi për sa i përket prezantimit të verave tona në tregun rajonal, por edhe atë evropian. Dhe gjithashtu ajo ndihmon edhe konsumatorin, sepse konsumatori është më i sigurt duke parë etiketën që kjo verë ka të mbrojtur origjinën, është më e mbrojtur dhe e kontrolluar. Është e besueshme patjetër. Zoti Shehi, në projekt ligj përmendet njëkohësisht përfshirja e verave shqiptare në skemën e cilësisë së Bashkimit Evropian. Këtu përfshihen treguesit gjeografik të mbrojtur, emërtimet e origjinës, EOM janë termat dhe termat tjerë tradicional. Po, e kam parë, do më thënë, edhe studim, por mendoj që nuk është një studim i thedhuar, sepse një studim duhet pak në 3 vite të kaloj, do më thënë, të studioj komplet të teritoret, apo rajonet shqiptare, edhe me sa di unë, do më 10 qarë që janë ato më tipike që kanë shanse që të prodhohet vera cilësore, dhe mendoj që është një studim pak i përciptës. Duhet një thellë? Duhet më i thedhuar që të përcaktohen rrezja e prodhimit verët, ato që thamë përpara, rrezja për hektar. Është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme që ne të bëhemi të konkurrueshëm me rrezja për hektar. Sa duhet jetë me sa dhe sa? 50-60 hektolitra për hektar. Që do të thotë mund të prodhoj vreshti jo më shumë se 120 kuintal rush për hektar. 120 kuintal rush për hektar. Në qoftë se kam shumë është pastaj kalon ullet grada e cilësisë, kalon ato që themin e verat e tavolinës. Zoti Shehi, njëkohësisht 78% sipas studimit që ne tham janë autoktone. Është influencuar territori jon, vreshtaria jon nga kultura tjera që nuk janë shqiptare, nuk janë autoktone? Sepse në pemtarit e tjera, moll, mandarina, ka disa varietete, po ato janë, si me thënë, kanë gjetur kushte shumë përshtatshme për të zhvilluar në Shqipëri, si merloti, kaberneti, dhe ato mund të kultivohen, por në qoftë se ne pastaj drejtohemi për të marrë një tregues origjine, ato nuk na japin shanse ne, sepse ne kena politikat tona për të mbrojtur produktin vendor. Por kjo do të thotë që një prodhues mund të ta prodhojë atë, por nuk mund ta mbrojë treguesit e nuk është autoktone shqiptare. Pra duhet fokusohemi tek autoktonet. Pjesa tjetër e Shqipërisë që përmend disa zona, Shqipërinë e Mesme, Shkodrën, Lezhën, Vlorën, Beratin, përtej një uglindje. Kantina ka edhe në Pogradec, kam përshtypjen. Po, është e vërtet, Pogradec, Delvin, Saran dhe prodhojnë vera shumë cilësore. Tani ka një, si me thënë, jo nonsens, por një gjetje që mundet të bëjmë prodhuesit. Ai mundet të prodhojë një verë, ta zëmë, kalmet, dhe mundet të imbrojë gjithë treguesit e origjinës vetëm në Lezhë dhe në Shkodër. Por nuk mundet të marrë një verë, një rush në Tiranë dhe të thotë që unë e kam prodhuar në Shkodër. Kështu nuk i lejon atij që të mbrojë treguesit e origjinës. Dhe anasjetas, qoftë një prodhues është në Tiranë dhe mund blej kalmet, ai nuk ka të drejtë të mbrojë treguesin e origjinës sepse bien ndesh me prodhuesit e tjerë. Duhet të jetë në rajonin aty ku është përcaktuar më përpara. Ka shkëmbim të varieteteve kalmeti në Saran, për shembull, apo vloshi në Shkodër? Ai mund gjej kushte, por, si me thënë, për të prodhuar, por aty ka origjinën, si me thënë, ka vendin dhe ka oret me lidh aty janë studiuar për çdo varietet. Të tjera varietetet të rëndësishme që mund të kenë potencial, kemi ne në Shqipëri? Këto janë 7-8 varietete që i përmendëm, mund i përmend sheshi i bardh, sheshi i zi. Sheshi i bardh, sheshi i zi janë këtu në zonën e Tiranës, Tiranë, Durrës, Kavaj. Por kjo nuk do të thotë që sheshi i zi dhe i bardh nuk prodhohet edhe në Vlorë, por thash që është origjina sërish. Është origjina dhe këtu është studiuar që këtu domthon piqet në mënyrë maksimale për prodhuar ato vera cilësore. Ky proces ka ardhur gradualisht, zoti Shehi, pra përqendrimi i varieteteve në zonat e caktuara. Sipas studimeve më përpart në vite të ndryshme, por le të themi që Shqipëria ka pasur histori edhe më të hershme
Një agronom i kohës romake, Kulumela, thot që varietetet që janë mbjellur sot në Francë e kanë origjinën nga Duraho i sotëm. Kjo do të thotë që Shqipëria është një vend mesetar dhe ka edhe histori për sa i përket prodhimit të verës. Cili dominon, cili varietet? Sheshi mbase? Sheshi, themi, është një prodhim vera cilësore, por duhet të kujdesur ke sasia e prodhimit e rrezës për hektar. Nëse ne kujdesim për sasinë e rrezës për hektar, ne mund të prodhojmë edhe një shesh të bardhë ose shesh të zi shumë cilësor. Kallmeti, debina e bardhë, vloshi, këto janë pulsi, janë varietete tipike shqiptare që ne mund të konkurrojmë patjetër. Debina ku ishte, zoti Shehi? Është në Përmet dhe Lestovik. Që kam përshtypjen shumë cilësore. Shumë cilësore, sepse atje ka gjetur kushte, është një varietet mesatarisht i vonë, por atje domethënë ka gjetur kushte dhe mund të prodhojë. Është një vend relativisht malor, mbase është mbi 600 metra. Po, mbi 600 metra mbi nivelin e detit. Kushtet optimale për rushtin apo për vreshtarin, si duhet jenë? Sa i përket pozicionit gjeografik është shumë mirë, 3-400 metra mbi nivelin e detit. Pastaj domethënë vendosja vreshtarisht duhet jug-perëndim, që të marrin rrezet me diell. Pra duhet dielli të tiraj. Po, duhet të dominojë, domethënë ta shikojë gjithë sipërfaqen që të ketë mundësi që të kryhet procesi i fotosintezës dhe të krijohet sheqer. Zoti Shehi, din njëkohësisht shqiptarët të zgjedhin verat dhe ja vlen gjithmonë paguash një çmim të lartë për një verë të mirë? Tani, çmimi i verës varet nga shumë faktorë, siç e thamë dhe ne, po duhet patjetër që shikoj, domethënë, origjinën nga vjen, përqindjen e alkoolit, varietetin, vjetrimin e verës në butelisi ose jo, edhe vitin e vjeljes. Këto janë ato faktorë që përcaktojnë cilësinë e një. Edhe vera mund vjetrohet në butelisi? Po, vetëm verat e kuqe rekomandohet, sepse verat e bardha e prishin strukturën dhe, si më thënë, ndryshojnë dhe atë aromën që mund të ketë elegante ose tipike vera e bardhë, dhe deformohet nga fuqia e lisit. Zoti Shehi, njëkohësisht në lidhje me kushtet optimale në vendin tonë, është folur shpesh që vloshi është në Vlorë edhe në Berat. Është shumë cilësor. Është realisht? është sepse... Pra nëzirët verë cilësore nga i rrush. Janë studiuar më përparë, por ka një pikë të dobët se nuk ka shumë sipërfaqe me vlosh. Ka pak sipërfaqe. Ka pak sipërfaqe. Mbase kjo e bën të shitet më shtrenjtë? Apo jo domosdoshmërisht? Konsumatorët e vendosin, domethënë, e shikojnë cilësinë dhe mundet të shitet, por duke qenë diçka e rrallë, domethënë pak më e rrallë se sa tjerat, mundet të influencojnë në çmim më të lartë. Ka gjithmonë një ndërlidhje midis cilësisë dhe çmimit të verës, çmimit të lartë kryesisht? Po patjetër. Dhe pse është një çmim që dëgjojmë shishe nga 1.000 apo 2.000 apo më shumë dollar? Kjo thash lidhet me traditën dhe, si me thënë, me sasinë e prodhimit. Në qoftë se në një mikrozonë, për shembull në Francë, ai prodhon vetëm 1.000 shishe, normalisht që do t'i dalë një kosto shumë e lartë dhe çmimi do të jetë shumë i lartë. Patjetër. Lidhet me sasinë e prodhimit, por edhe me traditën e kantinës. Zoti Shehi, ju keni edhe një libër me vete, Vera Bio, që është pak a shumë një jepen veçorit, po, është pikërisht. Janë veçorit e prodhimit të vera, që është prodhuar në vitin 2008 dhe jep hapas hapi si të prodhojmë verë. Po, si të prodhojmë verën bio, si mund të prodhojmë? Janë ato hapat që thamë ne, duke zgjedhur varietetet e rrushit, i mundet të shikojmë. E bëjnë të gjithë? Po, patjetër. Janë disa prodhues që i ndjekin, punojnë me cikël mbyllur, kanë vreshtat e tyre, kanë kantinat dhe enologët, konsultojnë enologët e tyre dhe prodhojnë vera cilësore. Ka një manual përdorimi se si vera duhet dalë cilësore, apo janë njohurit që të bën edhe të improvizosh nga momentin moment? Duhet patjetër ta krahasosh me standardet në fuqi dhe të kryesh analiza që nga lënda e parë deri tek produkti i gatshëm që analiza që kur është vreshta ose rrushi ende i papjekur, që aty fillon? Po, që aty fillon matja e sheqerit, aciditetit e pH-it dhe kjo e ndjek verën deri në fund të... E shoqëron gjatë gjithë kohës. Përdorimi i plerave kimik apo organik? Po, ndikojnë sa i përket edhe cilësisë, por edhe rritjes së sheqerit, për shembull tokat që përmbajnë fosfor, ushqehen me fosfor, me plerë organike, prodhojnë më shumë sheqer. Sheqeri është, kam përshtypjen, është mjaft i rëndësishëm në nxjerrjen e një vere
të mirë ose jo? Aty nisemi ne për të klasifikuar, për të bërë klasifikimin e sheqerit, nga niveli i sheqerit të lëndës së parë. Po. Kjo është, domethënë, ajo që na bën ne që ta vjetrojmë apo ta shesim verën më shpejt. Zoti Shej, njëkohësisht kantina si e juaja ka mbështypjen ka shumë anemban Shqipërisë. Cili është tregu kryesor i shumicës kantinave? Janë rreth 80 kantina që operojnë në Shqipëri, sigurisht të licencuar, sepse ka dhe amator që prodhojnë vera. Po, ka familjar sa duash që prodhojnë vera, por flasim të licencuar dhe kryesisht ato tregtojnë në rajonin ku prodhohet vera, por vitet e fundit janë disa kantina që kanë krijuar mundësi për vizitorët, kanë krijuar disa ambiente për të shijuar verë dhe kam parë që vitet e fundit është një trend pozitiv sa i përket shijimit të vera shqiptar gjithmonë nga turistët e huaj. Janë tuaj kryesisht burimi kryesor. Sepse ato duhen të njohin, domethënë vërtet të prekin në realitetin dhe origjinën e shqiptare. Dhe gjithmonë që tuajt vinë, zgjedhin ose një birë shqiptare ose një verë shqiptare, qoftë edhe rakin shqiptare. Ato janë fokusuar vetëm tek gjërat, domethënë prodhimet tona tradicionale, që ne kemi falë kushteve, i kemi shumë cilësore në çdo rajon, domethënë të Shqipërisë. Si duhet ta mbështesim ky projekt ligj, për ta mbyllur bisedën aty ku e nisëm, ky projekt ligj është i mjaftueshëm për të pasur, për të arritur ato objektiv, rritjen e prodhimit vendas, rritjen përjedhoi edhe të eksporteve? Duhet të përshpejtohet puna me rregulloret për sa i përket, siç thamë, duhet të jetë një manual sa i përket rrezës së prodhimit për hektar, pozicionit gjeografik duhet ndarë, domethënë në rregullore, gjithashtu duhet të krijon kushte që të analizohen produktet e prodhuesve tanë në laborator certifikuar. Gjithashtu, një halë rëndësishme është që ky ligj duhet na mbrojë ne nga konkurrenca e pandeshme e importit. Unë mendoj që të gjithë verat që duhet futen në Shqipëri duhet të analizohen më përpara në këtë panelin dhe në këtë laboratorët shqiptar, pastaj ai të marrë të drejtën të futën në treg, sepse ne jemi futet gjithçka. Futet gjithçka dhe jemi gjithmonë të pambrojtur. Dhe për ta mbyllur bisedën, zoti Shehu, zoti Shehi, më falni, si mund ta dallojmë një verë e cila nuk është e mirë? Pra, janë përdorur ile gjatë prodhimit të saj. Qofse ne duhet të kuptojmë për një verë, patjetër duhet të kryejmë analizat laboratorike që janë. Ne kam fjalën edhe tek individët kur e konsumojnë. Pastaj ajo është lidhet me, si më thonë, me trajnimin, por një verë e mirë duhet të jetë aromatike, duhet të ketë trupin, si më thonë, të plot, nuk do të ketë aroma dhe shije të huaj, që është shumë e rëndësishme, dhe nuk do të jetë as acide, as e ëmbël, por do të jetë në ekuilibër të gjitha komponentët. Duhet edhe pak e ëmbël edhe pak e athët? E athët do të jetë. Do të jetë verë thatë. Përveç verave që janë tip tjetër, shampanjë ose si më thonë që i themi në spumante. Që janë tamam të natyrë tjetër. Zoti Shehi, ju falenderoj që ishit në studio. Të shpresojmë që më mirë do të jetë situata e verave në vendin tonë, pasi ky projekt ligj të kthehet në ligj. Shpresojmë që shumë shpejt plotësohen gjitha rregulloret përkatëse dhe pse jo dhe potenciali është shumë i mirë.